Vendimi i qeverisë së Kosovës dalin me rritje prej 20% disa skema pensionesh. Ministri i financave të Kosovës, Ekran Murati, njoftoi se ka filluar ekzekutimi i pensioneve për muajin tetor duke përfshirë rritjen prej 20% për disa skema pensionesh në një postim në Facebook në Në një postim në rjetet sociale, Murati theksoj se duke filuar nga ky muaj rritja do të aplikohet për të gjitha llojet e pensioneve, përfshirë, pensionin bazik të moshës, pensionin kontribut pagues i plot dhe parcial, pensionet për aftësi të kufizuara, pensionin për personat e verë, pensionin për paraplegjik dhe tetraplegjik, pensionin invalidor të punës, pensionin familjar, pensionin e parakoshëm të trepçes. Ky është një hap i rëndësishëm për të mbështetur ata që kanë kontribuar në shoqërinë tonë dhe për t'u ofruar atyre dhe për t'u ofruar ndihmë atyre që kanë nevojë, thaa Murati. Ai theksoi se ky vendim është pjesë e angazhimit të qeverisë për të përmirësuar mirëqenien e qytetarëve. Ndryshe qeveria e Kosovës ditë më parë mori vendimin për rritjen e pensioneve për 20%. Ky ndryshim prek të gjitha kategoritë e skemave pensionale të moshës duke përfshirë pensionet bazike dhe ato kontribut paguese. Si pas të dhona e prezentuara, pensioni bazik i moshës do të rritet nga 100 në 120 euro. Kategoritet tjera si kontribut pagues, 3 dhe 4 do përfitojnë gjithashtu rritje përkatsisht nga 214 në 256.80 euro dhe 265 në 313 euro.